Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë Etërit që morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik, mbledhja e krerëve të kishës. Ata janë mbledhur sa herë ka qenë e nevojshme për të rregulluar çështjet kishtare. Në këto sinode janë hartuar dhe janë caktuar të gjitha dogmat e shenjta në lidhje me trinin e shenjt, si dhe kanonet e shenjta që rregullojnë jetën shpirtërore të kishës kudo në botë. Sinodet quhen ekumenike sepse dogmat dhe kanonet e miratuara në to janë pranuar nga ndërgjegjja e të gjitha kishave ortodokse në mbar botën. Kisha ortodokse një 7 sinode ekumenike që janë zhvilluar gjatë 2000 vjetëve të historisë së saj, që kanë shpallur dhe mbrojnë të vërtetat e zbuluara nga Perëndia. Sinodi i 4 ekumenik që kujtohet sot dënoi erozinë e monofizitizmit, që mbështeste teorinë se natyra njerëzore e Jezu Krishtit u përfshin nga natyra linore, dhe nestorianizmin, që mbështeste teorinë se Shën Maria nuk ishte lindur Krishtin Perëndi, por Krishtin njeri. Sinodi i 4 ekumenik vendosi se Jezu Krishti është një lloj si ati në të gjitha pikpamjet, si njeri lindi nga Virgjëresha Mari dhe është një lloj si njerëzit e tjerë, por i pamëkatshëm. Natyra inore dhe njerëzore e Jezu Krishtit janë të bashkuara, të papërzira, të pandara dhe të pashkrira në një person të vetëm ose hipostaz të Jezu Krishtit. Sot, në nderim të jetërve që morën pjesë në sinodin e 4 ekumenik, kisha ka vendosur të lexohet perikopeja nga Ungjilli sipas Mateut në predikimin në mal. Këtu, Krishti u thot nëzënësve të ti: ju jeni drita e botës, le të ndriçoj drita juaj përpara njerëzve, që të shohin punët tuaja të mira e të lavdërojnë Atin tuaj që është në qiejt. Mesazhi i ditës së sotme vjen i fuqishëm për të gjithë besimtarët e krishterët se aty ku hyn drita e Ungjillit të Krishtit, largohet errësira shpirtërore dhe mbizotëron drita e Krishtit.